cili janë nga Kosova, Serbia, Mali, Zipre, Bosnia, Hercegovina, po trajnojnë në dy baza të ndryshme ushtarake mbrojtje të territorit të Serbisë, diku rreth 20 kilometra në afërsi të saj, përkrahasisht në zonën e Kopaunikut, dhe se kjo flotë është shtuar në vazhdimsi deri në numrin që ka arritur 700. Këto persona janë të arritur, të moshës së arritur, trajnojnë ushtarakisht dhe të njëjtit presin urdhër që të drejtohen në drejtim të Kosovës për të organizuar aktivitete të dhënshme siç kanë qenë të 24 shtatorit vitit kaluar. Fillimisht këto informacione neve kishim përmendur së bashku me ju në media, po që ishin kundërshtuar nga vetë institucionet e sigurisë në Kosovë dhe më pas të njëjtë ato konfirmuan nga gjitha institucionet lokale ndërkombëtare. Ajo që duhet të them, tani më kemi rreth 700 persona që trajnojnë në tri baza të ndryshme. Dy baza janë ushtarakës dhe një bazë është që është trajnojnë pjesëtarë të njësisë inteligjencës. Besohet se të njëjtit trajnojnë nga forcat e sigurisë ruse dhe serbe, por që janë forcat të cilat mund të themi qofshin janë në pension apo qofshin që janë me detyra konkrete dhe janë jashtë strukturës të rregullt shtetërore.